Akuzat e presidentit amerikan Donald Trump për manipulim të zgjedhjeve po shkaktojnë valë të shumta dhune. U shpreh kështu një nga zyrtarët e lartë zgjedhor në Xhorxha, me zërin që i dridhej nga zemërimi në një konferencë shtypi në Atlanta. Gabriel Sterling, një nga udhëheqësit më të lartë zgjedhor të shtetit, qortoi republikanët e tjerë, përfshirë edhe vetë presidentin. E gjithë kjo ka shkuar shumë larg, e gjitha, kjo duhet të ndaloj. It has to stop. Sterling tha se ai vetë ka njëroj polici jashtë shtëpisë së tij, ndërsa gruaja e sekretarit të shtetit të Georgjas ishte duke marrë kërcënime përmes telefonit. Duke ju drejtuar Trump drejt për drejt, Sterling vazhdoi: "Ju keni të drejtë të shkoni në gjykata. Ajo që nuk keni aftësi të bëni dhe që në fakt duhet ta bëni është të ndaloni së frymzuari njerëzit për të kryer akte dhune." Sterling i bën thirrje presidentit Trump të dënojë kërcënimet. Georgia po kryen rinumërimet e votave me kërkesë të ekipit elektoral të presidentit. Presidenti i zgjedhur Joe Biden u shpall fitues në shtet me një përsi të vogël të votave. Presidenti Trump u përgjigj duke shpërndar një pjesë të fjalimit të Sterling, por pa ju referuar shqetësimeve të tij mbi kërcënimet e dhunës. Në vend të kësaj, ai dyfishoi pretendimet e tij për mashtrim zgjedhor. Zëdhënësi fushatës së Trump, Tim Murtagh, tha se ata po përpiqen që gjitha votat e ligjshme të numrohen dhe gjitha votat e paligjshme jo. Kjo erdhi pasi prokurori i përgjithshëm i Shteteve të Bashkuara, William Barr, tha se Departamenti i Drejtësisë nuk ka gjetur deri tani asnjë provë për të mbështetur pretendimet e Trump për mashtrim zgjedhor.